Qeveri teknike zgjedhje të lira. Kjo është kërkesa jonë. Erion, 28 orë ke. Doriqu. Dhe mos guxo të kërkosh azil politik në ambasada. Se nga Shqipëria s'do dali shkur. Thirrja ime për shoqërinë civile dhe çdo njeri që ndjen se vjedhjet 100% të fondeve janë poshtrimit total i qytetarit. Të mbledhemi të premten, të firmosim fitoren e merituar.